Dënimi për drejtorin e burgut të Shutkës Filip Andonov dhe të vetë institucionit ka shqiptuar drejtoria për të ardhurat publike pas publikimit të klan maqionisë në burg shiten produkte ushqimore me çmime të larta, pa u dhënë kupona fiskal. Inspektorët qysh gjë kanë hyrë në burg dhe kanë konstatuar shkelje, thotë zëvendës drejtori i drejtorisë për të ardhurat publike Abdul Samet Selam. Gjova do të jetë për përgjegjësinë e institucionit, domethënë drejtorin edhe për burgun e Shutkës. Gjova domethënë varet nga subjekti, varet nga qarkullimi vjetor i domethënë i kompanisë për momentin bëhet fjalë për burgun e Shutkës, ato do bëhen nga e hëna analizat që sa e ka qarkullimi dhe në bazë të qarkullimit do të bëhet edhe vlera e gjovës, edhe për burgun e Shutkës, edhe për domethënë drejtorin e burgut të Shutkës. Në kantinën e burgut për smokit të burgosërit paguajnë 60 denar. Për shkopin të kripur në dyqan më të shtrejt paguajnë 25 deri më 30 denar e në burg 50 denar. Çmimi për paketim më të madh të majonezit në dyqan është 80 denar e në kantinën e burgut 150 denar. Lëngu i portokallit në dyqan shitet për 84 denar e në burg 100 denar.